Investimet e huaja turke janë pozicionuar në vend të parë në ekonominë shqiptare, ndërkohë që shteti fqinj Greqia ka humbur rëndësinë duke u pozicionuar në vend të 9. Nga statistika zyrtare të Bankës së Shqipërisë, rezulton se Greqia ka humbur shumë vende për nivelin e investimeve në Shqipëri. Tashmë kompanitë me kapital grek janë pothuajse inekzistente përsa i përket rëndësisë e investimeve në vendin tonë, me një vlerë prej vetëm 6 milion eurosh në pjesën e parë të vitit. Nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rezulton se rënja e investimeve greke është më shumë se 50% ose 9 milion euro më pak. Ndërkohë, nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, vërehet se në periudhën janar-gusht, projektet turke në ekonominë shqiptare kanë kapur vlerën e 146 milion eurove. Kompanitë turke në Shqipëri operojnë në një sër sektorësh të rëndësishëm, si në ato financiare e energjetik. Italia është pozicionuar në vend të dytë me 93 milion euro, ndërsa Holanda ka zbritur në vend të tretë me 61 milion euro. Ekonomia shqiptare ka thithur më shumë investime të huaja gjatë këtij viti. Kjo konfirmohet nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë në bazë të cilave rezulton se në periudhën janar-qershor vlera investimeve në total është 749 milion euro. Nëse bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë të disa viteve më parë, diferenca është ndjeshme. Investimet e huaja direkte rezultojnë se arritur me 55 milion euro, krahasuar kjo me një vit më parë.